Përshëndetje, jemi tek matematika e klasës së 9, me temat e përsëritjes për provimin e lirimit. Sot do të trajtojmë një temë mbi zbërthimin e klapave. Duke pasur shprehje që kanë klapat, fillimisht ne duhet të kryejmë veprime me elementet që ndodhen jashtë klapave, derisa ne t'i heqim klapat. Marrim rastin 2 që shumëzon në klapa A plus B. Elementi që ndodhet jashtë klapave, në rastin tonë dyshi, shumëzon çdo element një nga një që ndodhet brenda klapave. Dhe në këtë mënyrë, neve kemi hequr klapat. 2 që shumëzon A, 2A. Vendosim operatori matematikor që është plusi, herë 2 që shumëzon B. 2A plus 2B. Pra, dyshi shumëzon njërë A, dyshi shumëzon njërë B. 2A plus 2B. Marim rastin tjetër, ku kemi 4 që shumëzon 3 po minus 5 që. Në këtë rast, elementi që ndodhet jashtë klapave, do të shumëzoj çdo pjesë që ndodhet brenda klapave, ashtu si numrat, ashtu dhe ndryshoret. 4 që shumëzon elementin e parë, 4 herë 3 po, minus 4 herë 5 që. 4 herë 3 po, 12 po, minus 20 që. Në këtë rast, ne kemi hequr klapat. Rasti 3. Minus 3 që shumëzon 2L plus M. Minus 3-shi, edhe pse është numër negativ, do shumëzoj të gjitha elementet brenda klapave, njëkohësisht do ndryshoj edhe shenjën. Minus 3 her 2L, minus 3 her M. Në këtë rast, rezultati del minus 6L, minus 3M. Në rast e kur brënda klapave kemi më shumë se 2 veprime, kemi marrë një rast të tretë kur kemi 3 veprime, 5 që shumëzon A minus 2B plus 4M. Në këtë rast, veprimet janë 5A shumëzon elementin e parë, 5A shumëzon elementin e dytë, 5 her 2 me minusin para minus 10B, 5 her 4, 20 dhe mën, plus 20 më, në këtë rast e kemi bërë veprime me 3 element brenda klapave. Dhe rasti fundit, kemi veprime ndërmjet 2 klapave, 8 që shumëzon A minus B, minus 3 që shumëzon 2A minus B. Edhe këtu veprohet, si në rastet e mësipërme, elementi jashtë klapave, shumëzon çdo element brenda klapave dhe më pas neve reduktojmë mënimet e gjashme. 8 hera, 8a, minus, vendoset operatori matematikor në rastin tonë është minusi, 8rb, 8b. Vendosim, kryejmë veprime me minus 3-shin, minus 3 her 2a, minus 6a, minus, minus, del plus. 3 her b, plus 3 b. Çfarë bëjmë në të tilla raste? Vendosim me një vi elementët e përbashkët ose të ngjashëm. Në rastin tonë, kemë vendosur me një vi elementët që kanë ndryshorin a dhe me dy vi elementët që kanë ndryshorin b. Dhe kemë vendosur 8a minus 6a plus minus 8b plus 3b. Dhe rasti në fund del 2a minus 5b. Në këtë rast, ushtrimi është i zgjidhur. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.